Përshëndetje të ndëruara zonja dhe zotëri, mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit të shëndetësisë Bisedë me mjekun tuaj. Në fakt, jemi munduar që emisionet tona t'i përkojmë me datat konkrete të ditëve të shënuara që kanë të bëjnë me shëndetësinë. 29 shtatori shënohet si dita botërore e sëmundjeve të zemrës, e konkretisht Organizata Botërore e Shëndetësisë lobon më tepër në këtë aspekt. Në fakt, ajo që ne duhet të bëjmë dhe ajo që është më e rëndësishme, është që të kontribuojmë që të kemi një zemër të shëndetshme. Qoftë kjo një zemër që rreh në krahrorin e një tëriu, një plaku, apo qoftë edhe një zemër që rreh ende brenda mitrës së nënës, ajo që duhet bëjmë është kujdesemi që të kemi një zemër të shëndetshme. Për të diskutuar për faktorët, për shkaqet që bien deri në sëmundjet e zemrës, për trajtimin, për terapinë dhe për shumë çështje të tjera, ne do të diskutojmë brenda këtij emisioni. Por fillimisht ne do të ndalemi në një tjetër çështje. Zakonisht tetova mburret me shumë personalitete të cilat kanë qenë të shquar në veprimtarinë e tyre. E një ndër to është edhe doktor Jusuf Rexhepi. Meqense është dhe dita botërore e sëmundjeve të zemrës, ne kemi ndërlidhur me kardiologun, tani më një ndër mund të them mjekët më të mirë të vendit. Ai ka marrë dhe shumë çmime gjatë gjithë veprimtarisë së tij, madje edhe sot në emrin e tij shpërndahen dhe shumë çmime për punën e madhe që mjeku e ka bërë. Ne do të çojmë fillimisht materialin e përgatitur, ku flasim për veprimtarinë e mjekut Jusuf Rexhepi dhe të rikthehemi në studio me emisionin. Vazhdojmë të ndroni me programin tonë. Profesor doktor Jusuf Rexhepi ka qenë padyshim një ndër figurat më të spikatura të mendimit shkencor, kulturor dhe politik ndër shqiptarët e Maqedonisë. Një ndër intelektualet më të shquar, një njeri rrallë, profesor i shkëlqyeshëm, një mjek të jetë i suksesshëm dhe një luftëtar i pa kompromis i afirmitetit të çështjes shqiptare. I lindur në Tetov nga një familje zejtarësh, arriti të bëhet një ndër doajanët e mjekësisë në këto anë. Internist i parë në Tetov dhe themelues i repartit internistik të Tetovës. Si profesor në Fakultetin e Mjekësisë në Prishtinë dha kontribut të çmuar në shkollimin e kuadrove të reja në këtë fushë. Karakterizohej me qasjen humane dhe bujare ndaj profesionit si mjek. Si person me ndikim të jashtëzakonshëm në këto anë, është shquar me qëndrimet përparimtare, antitetare dhe antikomuniste, si dhe me konsekuencat e tij në këto qëndrime. Profesor doktor Jusuf Rexhepi u lind në Tetov më 15 qershor 1922. Në vendlindje ka vjuar mësimet në shkollën fillore dhe gjimnazin në gjuhën serbokroate të Jugosllavisë atëhershme monarkiste. Ka mbaruar maturën në vitin 1942 në gjimnazin Sami Frashëri në Prishtinë. Studimet e mjekësisë i filloi gjatë luftës së dytë botërore në Itali, i vazhdoi në Vjenë dhe diplomoi pas lufte në Beograd. Pasi punon një kohë si mjek i praktikës së përgjithshme në vendlindje, në Tetov, shkoi në Shkup për të specializuar. Mjekësinë interne dhe si mjek specialist vazhdon të shërbejë në Tetov. Ndërkohë në Beograd i kreu studimet postdiplomike në lëmin e kardiologjisë. Në vitin 1973, në fakultetin e sapo hapur të mjekësisë në Prishtinë, emërohet si ligjërues për lëndën e mjekësisë interne. Atje, përgatiti dhe mbrojti tezën e doktoraturës me titull Studimet epidemiologjike mbi faktorët e riskut të sëmundjeve koronare të punëtorët industrial të Kosovës. Profesor ordiner për lëndën e mjekësisë interne është emëruar në vitin 1985 dhe përveç punimeve shkencore, përpiloi dhe botoi tekstin universitar Ekzaminimi klinik i sëmundjeve të brendshme. Teksti në fjalë doli nga shtypi në vitin 1984. Përveç detyrës si ligjërues gjerë në pensionim, ka kryer detyrën e kryeshefit të kardiologjisë në klinikën interne dhe shefit të katedrës për mjekësi interne. Profesor Fatmir Sulejmani në lidhje me veprimtarinë e profesor doktor Jusuf Rexhepi shprehet: "Një kohë punoi si mjek i përgjithshëm, por sapo u krijua mundësia për të ecur më tej, u bë specialisti i parë shqiptar i mjekësisë interne." Puna e palodhshme dhe aktivitetet shoqërore e bën Jusufin shumë të njohur në mesin e bashkëvendasve. Nga i kërkonin ndërman njerëzit të gjitha përkatësive. A i shëron të pacientët dhe me forcën e fjales dhe sjelljes të jetë njerëzishme. Si pas dëshmitarve të gjallë, shpeshu blente me mjetet e veta barra të sëmurve të varfër që nuk e kishin atë mundësi. Pikërisht ky sukses u bë preteksti fushatës anti-jusufiane, në krye të së cilës qenë kolegët albanofob që nuk mund të toleronin dikë që u aprish mesataren. Thjesht ai kishte 24 orë në ditë agentët pas shpine, për çka flet më së miri dosja e tij voluminoze me imtësira të pabesueshme që hedhin dritë mbi përmasat e rjetit të spiunëve të pushtetit absolut jugoslav. Intenziteti i shpifjeve u përndez veç mas pas demonstratës së vitit 1968 në Tetov, organizimit të cilave u faturua doktor Jusufit dhe shokve të tij.
Kjo u bashkas që të largojnë nga ordinanca të cilën e hapi vet. Doktor Jusuf Recepi ishte shumë i preokupuar me çështjen kombëtare, bisedat me të ishin si orë historie, ligjërata politike, përsjatje filozofike. Student i fakulteteve më prestigjioze perëndimore që perspektivën e shqiptarëve e shihte në Europë, do të shprehej profesori gjuhës frenge Rauf Izati. Përveç aftësisë profesionale, ai ishte i stolisur me virtyte patriotike, duke sinuar vlerat humanitare të mirëfillta. Profesor Dr. Jusuf Recepi, vdiq më 28 nëntor të vitit 2004. Dr. Jusuf Recepi edhe pas ndarjes nga jeta mbetet një personalitet që ka dhënë kontributin e tij në interes të popullit, që ka sakrifikuar sa herë që ka qenë nevoja. Ai që edhe mbetet një adhetar i detyrë dhe më misionar i dashur i kulturës dhe dijes medicinale. Tetova është krenare që pati një njerëz të kalibrit të tij. Të nderuar shikues, ishte ky materiali i përgatitur, kurse ajo që na gëzon si fakt është që veprimtaria e mjekut, pra ky mision, kjo traditë vazhdon të trashëgohet edhe në brezat e tjerë dhe ne kemi privilegjin që të kemi edhe një tjetër personalitet në misionin ton për të folur në lidhje me çështjen e sëmundjeve të zemrës, për ndërtimin dhe funksionin e zemrës, për terapinë, për metodat diagnostikuese e kështu me radhë. Është privilegj që të kemi në emisionin ton doktor Atilla Recepi. Përshëndetje, doktor, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën. Çdo vit Organizata Botërore e Shëndetësisë në bashkëpunim me Federatën Botërore të Zemrës organizojnë pra Ditën Botërore të Zemrës. Çfarë synohet në fakt përmes kësaj kampanje? Po, duke filluar nga viti 2000 dhe në vazhdimësi, Organizata Botërore e Shëndetësisë në bashkëpunim me Federatën Botërore për Zemër organizon këtë ditë si një aksion, si një kampanjë për vetëdijësim, për ndërgjegjësim dhe qëllimi është që të njoftoj dhe të mobilizoj si pacientët, ashtu edhe autoritetet shëndetësore dhe autoritetet shtetërore për rëndësinë që ka në sëmundjet e zemrës në popullatën në përgjithësi. Pse themi se kjo ka një rëndësi? Ajo bazohet dhe buron nga të dhënat statistikore që flasim për të dhëna alarmante lidhur me sëmundjet e zemrës. 17.9 milion vdekje në vit janë shkaktar të sëmundjeve kardiovaskulare. Kur themi sëmundje kardiovaskulare, ne kuptojmë sëmundjet, të gjitha sëmundjet e zemrës, sëmundjet e enëve të gjakut në organizëm dhe sëmundjet e enëve të gjakut në tru. Këto përbëjnë sëmundjet kardiovaskulare. Dhe 17.9 milion vdekje në vit janë si pasoj e këtyre sëmundjeve. Mirë po, ajo që është me rëndësi, për vitin 2030 projektohet se do të ketë mbi 23 milion vdekje në vit. Dhe nga të gjithë këto vdekjet nga sëmundjet kardiovaskulare, këto përmbajnë 30% të gjithë vdekjeve nga të gjitha shkaqet. Nëse eliminohen edhe sëmundjet ngjitëse, atëherë gati 50% të vdekjeve janë si pasojë e sëmundjeve kardiovaskulare. Edhe një dhënë statistikore shumë e rëndësishme, se vdekjet kardiake të parakohshme, që në të parakohshme, ato vdekje që ndodhin para moshës së pritur mesatare të jetesës, që është dikur rreth 72-73 vjetë të ne, vdekjet para kësaj moshe, që e në të parakoshme, dhe të gjithë këto, nga ky kontingent i vdekjeve të parakoshme nga zemra, 80% ka mundësi të prevenohen me masa që mund të miren. Pikrisht, kjo është edhe qëllimi dhe synimi i kampanjës së kësaj dite për të sensibilizu dhe për të ndërgjegjësu populatën dhe institucionet tjera dhe autoritetet shtetërore për rëndësinë që ka kjo sëmundje në jetën, në përgjithësi në shëndetin publik. Po, në fakt, doktor, do të ndalim e pak tek sëmundjet e zemrës dhe klasifikimin e tyre. Pra, cilat janë llojet e sëmundjeve të zemrës dhe çfarë, ti përmendim disa prej tyre, çfarë përbëjnë ata në fakt? Po, tashti, klasifikimin do të them në mënyrë që të jetë e kuptueshme për masën e gjerë për popullatën, se ajo është edhe qëllimi i emisionit. Zemra, një organ sa një grusht i njeriut, që ka një veçori, një karakteristik, që ndoshta dalon prej organeve tjera, se
ka një mekanik, një pun të vazhdueshëm, 60 herë në minut, pastaj logaritni në orë, ditë, dhe më tanë miliona rahje gjatë jetës së njeriut, edhe atë pa pushuar fare. Dhe kjo është një strukturë me të vërtet e komplikuar dhe me një ndërtim perfekt të organit, e cila mundëson që të shpërndaj gjakun e pastër në organizmit në njeriut, dhe gjithashtu gjakun e pa pastër në thojza, në mushkri, ku duhet të pastorë dhe pastaj përsëri të përcjellë në organizëm. Dhe kjo ka një ndërtim të veçantë, ka një strukturë të veçantë. Dhe kur flasim për smundjet, të gjitha këto struktura mund të smuhen. Dhe mund të ketë pasoja për zemrën. Për shembull, shtresa e mbrenqme e zemrës, që quhet endokardi, ka smundjet e veta. Dhe ka klasifikim. Aty futen pastaj edhe smundjet e valvulave që kanë po të njëjtin ndërtim. Pastaj mund të smuhet miokardi ose muskuli i zemrës. Edhe ato është një smundje e veçantë. Pastaj mund të smuhet edhe mbështjellësi i zemrës, perikardi. Mund të smuhen edhe enët e mëdhaja të gjakut. Por ajo më e shpeshta që paraqitet në smundjet e zemrës janë smundjet e enëve koronare. Enë koronare janë enë të gjakut që e furnizojnë miokardin me gjak. Dhe këto faktikisht edhe paraqesin pjesën më të madhe të smundjeve. Nga ajo shifër 17.9 milion vdekje që përmenda parës nga gjithë smundjet e zemrës, rreth 15 milion janë për arsye të smundjeve të enëve koronare dhe enëve cerebrale ose enëve të gjakut të trurit. Dhe prandaj, kur flasim për smundjet e zemrës, zakonisht kryesisht mendohet për smundjet koronare, edhe smundjet tjera nuk janë me përfaqësim të vogël, mirë po janë më rrallë në krahasim me smundjet artereve koronare. Po, me që filluam të flasim, doktor, për smundjet apo patologjitë e zemrës, ne do të ndalemi pak tek çështja e infarktit. Është një ndër smundjet më të njohura në popullatën tonë, por pak më në detaj do të dëshironim të dinim se çfarë smundje është, me çfarë simptome është paraqitet, si mund të trajtohet dhe konkretisht si mund të mjekohet. Po, kur thuhet smundje e zemrës, gjithmonë asociohet në infarkt. E që edhe popullata jonë e dinë edhe nga e cila friken, normalisht. Dhe kur flasin për smundje e zemrës, gjithmonë infarkt. Shonë, që do në thotë në fakt infarkt? Infarkt i miokardit i zemrës është mbyllja, okluzion ose mbyllja totale e enëve të gjakut, ato që i përmenda pak më herët, enët koronare, mbyllja totale. Dhe si pasoj kemi mungesën e furnizimit me gjak të asaj pjese e cila është distalish nga pjesa e mbyllur, do me thamë poshtë pjesës mbyllur. Dhe sa më proksimal, sa më lartë është kjo mbyllje, kjo okluzion, aqë më e madhe është si përfaqja e cila kapet nga infarkti. Infarkt do të thotë se ajo pjesë e muskujve të zemrës e miocitit dhe vdes. Do me thamë ajo pjesë e zemrës del jashtë përdorimi dhe sigurisht si pompë që funksionon në miokardi zemra, me daljen nga loje një pjese, edhe ajo pompë dopsohet. Sa ma e madhe të jetë pjesa që është kap me infarkt, aqë ma të për janë edhe pasojat. Nësa ajo është në si përfaqe shumë të madhe, mbi 20%, atër kemi edhe mundësin e vdekjes për një është, ose shokut kardiogen dhe komplikimeve të tjera. Është me rëndësi, këtë që bisedojmë në sot për masën e gjarë, të di se infarkti miokardit nuk vjen kot. Në me thënë, ka arsye, pse vjen deri te infarkti. Rallë ndodhë që ajo të jetë si dhimbje inaugurative, në themi, në me thënë, dhimbje pare dhe infarkt. Ajo zakonisht kalon në faza që paralajmëron, por populata duhet të jetë e vendishme dhe e ushtruar që të mund t'i daloj këto shenja, këto alarme që i jep zemra, që të merë masa. Faktikisht edhe kjo dita e botërore e zemrës ka këtë qëllim, që të bëjnë në një mënyrë edukimin e populatës që të merë masa. Mes tjera është edhe për infarktin e miokardit, që besoj për disa imësi do të flasim ma vonë.
Po, pikrisht, këtu e kisha dhe pyetjen e radhës, në fakt, përmendëm pak më herët se ajo që i friksohet më tepër popullata është çështja e infarktit, dhe me njerë çdo dhimbje gjoksi e paramendon si kur të ketë infarkt të miokardit. A është çdo dhimbje krahërorit infarkt, apo smundje e zemrës? Jo, nuk është, sigurisht se nuk është, edhe mund të them nga eksperienca jeme si klinicist, pacientët që vinë dhe ankohen për dhimbje gjoksi, 80% të tyre nuk kanë probleme kardiake të zemrës, mirë po, është ajo friga se në regjionin e gjoksit dhimbja, alarmon edhe kërkon di. Ma mirë është kotë të shkohet të mjeku, se sa mos të shkohet fare edhe kur ka diçka vërtet ashtu serioze. Dhimbja është karakteristike e infarktit në mes të gjoksit, dhimbje shtrënguese, e cila mund të propagohet në qafë, në krah, në shpinë mund të propagohet, dhe e cila zgjat më tepër se 15-20 minuta, nuk lëshon me përcillet me djersë të ftofta, me kollabim, me një gjendje në përgjithësi të keqe, e cila nuk ka vështirë edhe të dallohet. Në rastet e tilla duhet menjëherë të kërkohet ndihma e mjekut në mënyrë që të mund të jepet trajtimi adekuat për smundjet e zemrës. Por jo çdo dhimbje ka. Tash ne i kemi studentëve kur shpjegojmë janë ato diagnoza diferenciale, domethënë çka mund të vi parasysh edhe në çfarë mënyre ata duhet të dallojnë, por ajo është puna e mjekut. Angina pectoris është gjithashtu një tjetër smundje. Çfarë dallon këtë nga infarkti, doktor? Pikrisht, angina pectoris është dikur është quajtur si gjendje para infarkti, është njëta natyrë, do me tha një plak aterosklerotike në enën e gjakut, por e cila nuk e ka okludur, nuk e ka mbyllur në tërsi enën e gjakut, por e ka ngushtuar. Dhe faktikisht, furnizimi vështërsohet i miokardit, i muskulit të zemrës me gjatë, por nuk ashtë krejtësisht i privuar nga furnizimi me gjakë, nuk ka penges totale. Dhe kjo quhet angina pectoris, që në përkthim nga latinishtja dhimbje e gjoksit. Dhimbje e gjoksit është një gjendje e cila në paralajmëron se mund të ndodhë diçka më e madhe. Dallimi është mu aty se dhimbja në angina pectoris është më e shkurt, deri 15 minuta, zakonisht 2-3 minuta, por jo më gjatë, se kur është më gjatë dyshohet se mund tjetë impakt, paraqitet në momente dhe rrethana të caktuara të një stresi ekscesiv në ambjente të ftofta, mbas një ushqimi, mirë po, ajo është stabile, themi stabile, sepse dihet kur paraqitet dhe me ndalimin, me largimin e këtyre faktorëve, edhe ajo përmirësohet për dallim nga infarkti që biseduam parës, nëse zgjatet mbi 15-20 minuta, është e dyshim se është diçka më serioze. Me qenë se ju, doktor, gjithë kohës përmendet disa nga simptomet me cilët karakterizohet, për shembul, infarkti ose angina pectoris, por në përgjithësi, cilët janë ato shenjat me cilët mjeku dyshon se bëhet fjalë për smundje të zemrës, apo ato simptomet kryesore që një pacient do të shpjente të shkoj tek mjeku për të diagnostifikuar për smundje të zemrës? Mirë, kur vje të mjeku, ma ajo është pun tjetër, është pun rutinore e cila bahet për të ardhurit e diagnoza, janë kriteriumet që ne caktojmë për të thënë diagnozën e angina pectoris apo të infarktit dhe janë metoda ekzaminimi që bahen duke filluar nga EKG-a që është një ekzaminim standard, përveç anamnezës që marim për pytjen se si, qëfar kanë qenë dhimbjet, EKG-a, pasta analizat laboratorike, ku ne dalojmë se a kemi të bajmë me një nekros të indit, janë ato enzimet e zemrës të cilat rriten, janë pastaj ekzaminimet imazherike, ekokardiografike, që edhe ajo na jep të dhëna tjera. Mirë po, në rastin konkret, që flasim për ndëgjusit të tuj, është me rëndësi të dihet se dhimbja në gjoks, dhimbja e fort, e cila kalon në një nitroglicerin të cilin më herët e ka dhanë mjeku, aja është një ilaç që vjen në nërgjuhë, në që se lëshon dhimbja, atër kemi të bajmë me një sigurim më të madhe për angina pectoris, për në që se dhimbja nuk lëshon, edhe vazhdon edhe matutje, atër kemi të bajmë me infarkt, dhe
Këto gjana duhet t'i dalojnë pacientët dhe të drejtohen mjekut. Shkaqet dhe faktorët të shumë e rëndësishme të diskutohen me qëllim që sa të pak t'i luftojmë ose t'i menaxhojmë, doktor. Pra cilët janë ato faktorët riskues që shpijen deri në paraqitjen e smundjeve kardiovaskulare? Po, sigurisht se këto smundje nuk vinë kot. Edhe janë faktorë të rrezikut të cilat shtojnë gjasat për paraqitjen e kësaj smundje. Kurse baza e kësaj smundje, dhe me thënë ai procesi bazë patologjik, është një plak aterosklerotike, ne themi, për të kuptuar më lehtë, është një plak gëlqerore, e cila shtresohet në murin e enës koronare, enës së gjakut, dhe dal nga dal ajo e okludon, e mbyll këtë. Ajo plak aterosklerotike ka arsye pse krijohet. Dhe janë disa faktorë të cilat shtojnë gjasat për krijimin e asaj plakës aterosklerotike. Ne i ndajmë ato në dy grupe, në faktort të pamodifikushëm, do me thënë që nuk mund t'i ndryshojmë, nuk i kemi ne në dorë, dhe faktort e modifikushëm të cilët mund të ndryshojmë. Ajo që bahet në ditën botërore të zemrës, ajo që bajmë ne sot me këtë biset për të sensibilizu populatën, ka të bajmë me këtë pjesën e dytë, faktorët e modifikushëm, faktorët që mund të ndryshojmë, faktorët që ne e kemi në dorë. Tash sa për njohuri, këto faktor që e shtojnë gjasën për paraqitjen e smundjeve të zemrës që janë të pamodifikueshme që nuk e kemi në dorë, është mosha. Mosha sa më e vjetër, gjasat për paraqitjen e smundjeve kardiovaskulare më të mëdha. Pastaj gjinia. Mashkujt janë më të rrezikuar deri në moshën e menopauzës të femna, deri në atë moshë janë më të rrezikuar, janë si faktor të pamodifikueshëm dhe trashëgimia shumë me rëndësi. Është komponenta trashëguese shumë me rëndësi, edhe asaj s'kemi çka i bëjmë. Mirë po, një person që i ka këto faktor të pamodifikueshëm, duhet t'i jep rëndësi këtyre tjerëve që i kanë në dorë dhe janë të modifikueshëm. Cilët janë ato që pikrisht është edhe synimi që të luftohen edhe të rregullohen? Është tensioni i lartë i gjakut, hipertensioni. Është niveli i lartë i sheqerit, diabeti. Ja është nivelli lartë i yndyrave të gjakut, dislipidemit, edhe janë pastaj edhe faktor të tjerë që janë të lidhur me stilin e jetesës, ku hynë edhe dohani, edhe pesha, mbi pesha, edhe aktivitete fizike dhe gjitha këto gjana. Këto janë ajo pjesa ku është target për të ba propagandë dhe për të sensibilizu dhe ndërgjegjësu masën dhe populatat që duhet të merë masa për ndaj këtyne faktorëve të rrezikut që të parandaloj ose së paku të minimizoj paraqitjen e smundjeve të zemrës. E kur jemi këtu te çështja e faktorëve, doktor, veset negative që jam shumë të përhapura, sidomos në shoqërinë tonë, siç janë pirja e duhanit, ushqyeshmëria jo në rregull, stili i jetesës, siç e theksuat ju, e mbi gjitha stresi. E këto si ndikojnë pikrisht te smundjet e zemrës? Po. Këto që i përmendët ju, aktiviteti fizik, duhani, mënyra e të ushqyerit, ata janë shkak i shkaqeve, ashtu themi ne. Me fjalë tjera, këto janë shkak që krijojnë shkaqe. Këto janë faktorë që krijojnë tension të lartë, që krijojnë sheqerin, që krijojnë yndyra. Do me thanë, një person i cili është obes, ka yndyrat e larta, ka tensionin e lartë. Një person që banë jetë sedentare, nuk është aktiv, edhe ai ka predispozicion për shtimin e yndyrave dhe rritjen e tensionit. Gjithashtu edhe duhani, përveç shumë dameve tjera, ka edhe dam drejt për drejt në paraqitjen e plakës aterosklerotike, edhe kjo është një shkak për pastaj paraqitjen edhe të dislipidemisë dhe drejt për drejt të formimit të plakës. Jashtë aktyne edhe stresi, gjithsesi ndikon dhe me çrregullimet hormonale që i krijon, veçanërisht kur flasim për stresin kronik, bën që të rritet niveli i acideve yndyrore, i yndyrave në gjak, edhe i sheqerit, se shtohet kortizoli, është një mekanizëm shumë i kompleku si reagon organizmi në stres, dhe të gjitha këto, si shkak i shkaqeve, shtojnë këto paraqitjen e faktorëve të riskut, që janë faktorë risku madhor, themi ne, hipertensioni, dislipidemia, dhe
kryojnë kushte për paraqitjen e smundjeve të zemrës. Do flasim pak edhe për çështjen e trajtimit. Do të thonë, në çfarë konsiston mjekimi i smundjeve të zemrës në përgjithësi? Po, smundjet e zemrës në përgjithësi mjekohen në mënyrë konservative ose në mënyrë kirurgikale, ashtu ndahet. Një pjesë e madhe të smundjeve, si smundjet primare të zemrës, smundjet e muskulit të zemrës, smundjet e endokardit një pjesë, po të perikardit, ato trajtohen konservativisht. Smundjet vaskulare, që janë edhe shkaktar më i shpesht i smundjeve të zemrës, trajtohen përveç në mënyrë konservative, trajtohen edhe në mënyrë invazive ose në mënyrë kirurgikale. Ajo që është një arritur e decenjeve të fundit, është trajtimi i enve të gjakut në përmjet angioplastikës. Më thënë ajo që e kanë dëgju për masën, stentimi, vendosja e stentave, cila në një masë të madhe ka zavendësu nevojën për intervenim kirurgjik, bypassi. Dhe një pjesë e madhe e këtyre problemeve zgjidhen me ashtu intervenim perkutan, dhe bëhet balon dilatimi ose vendosja e stenteve, dhe për fat të mirë, edhe në spitalin klinik këtu në Tetov, një kohë e këndej, me shumë sukses ashtu i funksionu laboratori i kardiologjisë invazive dhe trajtimi këtyre smundjeve që përmendëm. Në fakt, ndalemi pak edhe të çështja e preventivës që ka një rol dhe një rëndësi shumë të madhe. Do të thonë, si të parandalojmë në një farë forme paraqitjen e smundjeve të zemrës, që të bie, do të thonë, edhe çështja e smundshmërisë, por edhe vdekshmërisë mbi gjitha. Po. Ajo që është e mundshme, edhe që u përmend në fillim, se 80% të vdekjeve të parakoshme kardiake mund të parandalojmë. Edhe aja është një edhanë e cila në jep të drejtë që ne të insistojmë në marjen e këtyne masave. Kur flasim për preventivën primare, do në thotë ne të luftojmë këto faktor të reziku që i përmendëm dhe rritash. Pa u paracitur smundja. Më thënë, mos të japim shansë që të paracitit smundja duke i luftuar këto faktor të reziku si hipertensionin, yndyrat, sheqerin, duhanin e të gjitha këto që i përmendëm. Dhe pastaj edhe preventiva sekundare në qoftë se paraqitet që të minimizojmë damet dhe mundësit e ashtu reperkusionit në organizëm të smundjeve. Tash, kur flasim për preventivën në radhë të parë edhe ajo që është kryesore dhe qëllimi, është në modifikimin e stilit të jetës. Kur themi stil të jetës, nënkuptohet njerë ushqimi i shëndosh, ushqimi i shëndetshëm. Qfar është ushqimi i shëndetshëm? Ushqim i cili nuk përmban yndyra me natyrë shtazore. Ushqim që nuk përmban shumë sheqerna, se dhe sheqernat në organizëm kthehen në yndyra, në acidi yndyrore dhe damtojnë. Ushqim që nuk përmban shumë kryp, se krypa është një faktor shumë i rëndësishëm për rritjen e tensionit. Në më thënë shkak i shkakut, që thamë, rritjen e tensionit. Është e njohur dieta mediterane përmendet, që është shumë e shëndetshme edhe shumë ashtu përdoret më tepër në zonat e mediterane. Çfarë nuk kupton ajo? Mishin e peshkut, vajin e ullirit, fruta dhe perime, pa yndyra me natyrë shtazore, se Mediterani i ka ato mundësi dhe quhet dietë mediterane dhe ajo llogaritet si e shëndosh. Normalisht ashtu, ne nuk kemi këtu kushte gjithnjë ato, mirë po, sa ma tepër duhet të minimizohet mundësia që ushqimi jo i shëndosh, a jo i shëndosh e përmendëm se qfar paraqet, që të largojmë, që të zvoglojmë këtë faktor të rezikut. Pastaj është aktiviteti fizik shumë e rëndësi. Konsiderohet se
në qoftë se brenda javës minimum prej 150 deri 300 minuta nuk bëhet aktivitet fizik, atëherë njeriu nuk mund të konsiderohet i shëndosh. Ajo do të thotë se çdo ditë parafërsisht 20 deri gjysmë ore hecje e shpejtë mjafton. Ose dy herë në javë aktivitet më intensiv, lojna, të diun vrapime e kështu gjana, dy herë në javë, do të thonë 75 deri 300 minuta. Tash nuk do të maten ato me minuta, por në përgjithësi, se ato rekomandohen, por në përgjithësi duhet aktivitet fizik dhe pa aktivitet fizik kjo nuk konsiderohet se është njeriu i shëndosh. Edhe një faktor tjetër që lidhet me këta, është faktori socioekonomik. Edhe është pa nga studimet se edhe ato në mënyrë shumë bindëse ndikojnë në paraqitjen e shumë smundjeve, mes tjera është edhe smundjeve kardiovaskulare. Qarë do në të thotë ajo? Në një vend me nivel ekonomik me të ardhura të ulta, mundësia që të përzgjidhet ushqimi i kvalitetshëm, mundësia që të zbatohet aktiviteti fizik për cilin don resurse, don staza, don sala sportive e gjitha të gjana, janë më të vogla dhe prandaj edhe në vendet me të ardhura ekonomike më të vogla, numri i smundjeve kardiovaskulare është më i madh. Ajo lidhet edhe me nivelin e shkollimit. Sa më i lartë niveli i shkollimit, veçanisht e pjesa e femrave grave, aq më i vogël është numri i obezitetit, edhe mundësia për të përdor ushqim të shëndosh dhe vetdia për aktivitet fizik. Është ndoshta interesant këtu të përmend se një studim i jon për Tetovën, për gjithë zonën e Tetovës, me një mostër reprezentative për një studim epidemiologjik, pikrish për këto faktor të rezikut, të quajtur si sindrom metabolik, 5 faktor të rezikut, dhe dolen disa rezultate shumë interesante, por jo të kanëshme për ne, që po, ajo ishte realiteti. 60% të femrave shqiptare në moshën mbi 18 vjeç ishin obese. Obeziteti ishte masa që matet cirkumferenca e belit. Dhe ajo tregonte se ku duhet të drejtohet edhe puna e sektorit shëndetësor, edhe mjekësisë përgjithshme, por edhe shëndetit publik që këtu në këtë drejtim të punohet se obeziteti do të thotë sëmundje kardiovaskulare. Pikrisht këto statistika tregojnë për atë se sa jemi ne kushtimisht tan të disiplinuar për të mbrojtur shëndetin tonë mbi gjitha, për të pasur një zemër të shëndetshme, sepse pikrisht këtu e kisha edhe pyetjen e radhës, sa ne si shoqëri jemi të vetëdijshëm për sëmundjet e zemrës, sa ne kujdesemi për një zemër të shëndetshme. Ju çdo ditë jeni në kontakt me pacientët tuaj dhe i shihni nga afër këtë çështje. Dini se është, kjo është një çështje komplekse, domethënë. Këtu varet prej pacientit, vetë sa do të kujdeset, sa është i vetëdijshëm për këto, varet prej mjekut se si do të këshilojë, sa do tjetë, po varet edhe prej resurseve shtetërore, do me thanë prej autoriteteve shëndetësore dhe autoriteteve shtetërore që do të mundësoj që të zvoglohet shansa për paraqitjen e faktorve të rizikut. Tashti, dhana statistikore flasin se në shtetet e Evropës perëndimore, veçanërisht të Skandinavisë, janë të vetmet vende ku kemi një rranje të trendit të paraqitjes të smundjeve kardiovaskulare. Kurse në vendet me të ardhura mesatare dhe të ulta, ajo është në rritje. Gjithnjë në rritje për arsyet që parës ju përmenda, që edhe arsyet socioekonomike janë të rëndësishme. Edhe shoqëria jonë tash është në atë nivelin sa janë të ardhurat. Sa kujdeset për smundjet e zemrës, atë sa kujdeset edhe për arsimin, atë sa kujdeset për kulturën, atë sa kujdeset për shëndet, ato janë të lidhura. Tash, nuk mund të thuhet se ne kemi një nivel të shteteve të Evropës perëndimore, mirë po, paka shumë jemi aty ose diçka ma mirë se sa në shtetet e rajonit, do me thënë të Balkanit perëndimor, dhe dhana statistikore për Macedoni janë 10-11.000 vdekje
në vjet që paraqet 50% të gjithë ndeshmërisht, domethënë, që afrohet më tepër kësaj pjese me të ardhura më të vogla. Dhe janë ato dhana statistikore që flasin, pastaj na përcaktojnë se ku edhe duhet të kemi targetin për të luftuar këtë smundje. Dhe për fund, doktor, cila do të ishte porosia juaj në adresë të gjithë qytetarëve, qofshin ato pacientë tuaj apo në përgjithësi qytetarët, popullata për të pasur, le të themi, një zemër të shëndetshme? Porosia do të ishte mapni tensionin. Kontrolloni tensionin, në kohë nëse kapet, mjekohet, atër nuk do të ketë dam. Mapni sheqerin, se diabeti është një prej faktorëve shumë të rëndësishëm edhe sheqeri i lartë për paraqitjen e smundjeve kardiovaskulare. Dhe nëse kapet herët, mjekohet, nuk do të ketë dam, dhe mapni peshën e trupit. Body mass index, indeksi masës trupore, mos të kaloj 24, ajo logaritet shumë lehtë me një formul të që e din edhe në popullat, ose mjeku i përgjithshëm me logarit kolaj, peshën të kontrolohet, sheqeri të kontrolohet, tensionit të kontrolohet. Kësaj i shtohen edhe stili jetësor të cilin e përmendëm parës, dhe atëre kjo do tjetë e mjaftueshme për të minimizu dhe parandalu smundjet kardiovaskulare. Sigurisht. Doktor, faleminderit shumë për kontributin tuaj në adresë të qytetarëve tanë, për shëndetin e tyre. Ne ju jemi shumë mirënjohës që ndatë nga koha juaj për qenë pjesë në misionin tonë. Faleminderit juve që më dhatë mundësi që t'i drejtohem pacientëve dhe popullatës në përgjithësi lidhur me këtë smundje. Faleminderit. Faleminderit juve. Të nderuar shikues, pra ishte ky një kontribut i ynë në adresë të shëndetit për çështje ndërkombëtare të sëmundjeve të zemrës. Ndërkaq ne bashkë do të çihemi sërish javën e ardhshme, deri atëherë shëndeti na përcjell të bashkërisht. Mirupafshim.